Jemi rikthyer në studio për të folur për zhvillimet politike të ditës. Kam të ftuar deputetin Petrit Vasili, kryetari i grupit parlamentar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirë se erdhët edhe në këtë sezon të ri në Syri.net. Është kënaqësi të rikthehem te Syri.net. Zoti Vasili, opozita edhe këtë javë nuk do të jetë e pranishme në sallën e parlamentit dhe pas Shkodrës opozita e bashkuar do të mblidhet në qytetin e Elbasanit. Ky është lajmi që qarkullon sot pas dite në media, sigurisht me burime. E konfirmoni diçka të tillë? Është zyrtare? Është zyrtare. Mbledhja e përbashkët e grupeve parlamentare të opozitës do të zhvillohet në qytetin e Elbasanit nesër. Pikërisht në të njëjtën kohë që në Tiranë, për fat keq, do të mblidhet një grup deputetësh, i cili e vetë quen vetë majorancë, pasi është minorancë në raport me popullin që duan të udhëheqin, dhe do të vërë përpara nesër një akt hajdutërie tjetër që është akti normativ, që është rindarja e parave që vidhen, bëhen gati ndryshe në janar kur kalohet buxheti dhe vidhen në fund korri, në fund të gushtit dhe në shtator dhe i legjitimojnë nesër dhe duke u shndruar në mënyrë shumë të qartë në një kjo pjesë e parlamentit, në një grup kuislingësh, njëra që kanë trashëguar popullin e tyre dhe interesat e atij populli, dhe kanë vajtur atje si çakein që të vënë aktin normativ nesër të radhës, që të grabisin ato parat e radhës pa u ngopur. Sigurisht nuk mund të ishim në atë sallë nesër. As për ta kundërshtuar dhe nuk mund të asistojmë, e kemi kundërshtuar me vota ju nuk mund ta ndaloni. E kemi kundërshtuar me gjitha mjetet dhe këtë kemi bërë më së miri dhe gjithësisht. Por shumë mirë t'ua themi qytetarëve që këta kuislingët që do të ndajnë nesër copat e thelat që kanë vënë përfundi për të ndarë atje, kanë shkaktuar atë që pikërisht sikurse në Shkodër, ku situata është jo dramatike, po tragjike, pasi bashkëtohet me janë detyruar të bashkëtohen me një klim terrori bandash, nesër jo rastësisht ndodhen në Elbasan në një tjetër qark të Shqipërisë. Por duket si strategji sepse e zot deri diku gafil kryeministrin me lëvizjet që bët kur u zhvendoset në Shkodër, ai sa vëmendja e medias nuk u fokusua më tek parlamenti, por tek mbledhja e jashtëzakonshme që ju po, bët. Po vëmendja e medias, besoj media është korrekte në këtë drejtim, pasi e kupton fare mirë që atje ku ndodhet vujtja e madhe e popullit, pra ku ndodhet halli i madh i popullit dhe kur ndodhet edhe politika atje, sigurisht vëmendja e medias do të jetë atje se qytetarët do mendoj reflektoj atë qytetarët vuajnë. Unë do të pyesoj çfarë konstatuat atje në Shkodër, sepse kronikat që ne përcjellim janë statistikat. Qytetarët e Tiranës shohin faktin që 6 qytetarë në 2-3 muaj kanë humbur jetën, 2 janë të zhdukur dhe asnjë përgjegjës nuk është vënë para drejtësisë. Ua them që në fillim përgjegjës time që të luftohet krimi, qeveria dhe policia, rendi, duhet jenë balë për balë ti, pa kompromis, dhe të papajtushëm deri pse jo për jetë a vdekje me krimin. Në rrasë se, si që ka ndodhur me këti qeveri, krimi ka qenë pjesë e stafeve elektorale, krimi ka vjedhur vota dhe ka shantazhuar, ka kërcënuar me armë, ka kërcënuar njërës të Shkodër, për vota. Janë përdorur për të kërcënuar njerëz të politikës. Janë kërcënuar dhe kërcënojnë në mënyrë të përjashtme. Ju e dini, në Shkodër paguajnë gjoba të përjashtme bizneset. Bizneset u merren gjoba të përjashtme u merren nga bandat kriminale. Dhe kjo polici, e cila është e tillë, një polici e cila më përpara drejtohej nga një ministër që ishte bashk trafikant droge, siç ishte Semir Tahiri, që drejtohet sot nga një ministër i cili sinqjall do të më asnjë besim për dhe nuk mund të krijojë një moral të ri në politikë dhe në ndërtim e ministrisë siç është ministri aktual që vllai i cilit ju e dini se si është përfshirë dhe si është përpjekur të mbyllet çështja e vllait, ju zonë ndënimin tani. Fal, dhe ku? Në Itali? Në çvend? Dini që ka komunikim nga dokush? Përse ju po thoni që për vllain e ministrit që nuk është duke vuajtur ndënimin? Po s'kemi më asnjë informacion zyrtar, as ju si gazetar. Jo s'kemi, por di vetëm që u transferuan. Jo keni burime gjithmonë. Ju thoni normalisht, një, ju e dini shumë mirë që një njeri i cili do shkonte të vduante dënimin dhe për cilin pati një ndihmëri publike, do të thuaj qartë që ky njeri vuan tashmë dënimin dhe çështjet e këtij njeriu do t'i ndjeki kush do t'i ndjeki? Ky njeriu që ka vajtur që thoni që nga Itali, nuk e di ku ndodhet. Sepse nuk ka një njoftim zyrtar, dhe as ju nuk e keni një njoftim zyrtar. Më thoni ky ka ngritur dhe pa dinë ndaj deputetëve të opozitës apo jo? Po.
Ky ndërkohë ka një video përgjim që rëndon mbi të. Presim përgjigjen që ka muaj që nuk po vjen. Jo, përgjigjen, Alen, nuk jam dakord me ty, është herë e parë që nuk jam dakord fare për një çështje. Ne përgjigjen e kemi, ka kryeministri, ka thënë e kam bërë brenda 24 orëve dhe kam marrë përgjigjen. Është kështu? Po. Kjo është përgjigje e parë dhe përgjigja e dytë. Për të cilën dhe për të cilën përgjigjen zotare. Falë, për të cilën gjë është i paditur. Pasi ka gënjur, pasi përgjigja nuk ka ardhur sot tek kësaj dite. Pra të kthehemi tek thelbi i çështjes. Jo, meqense hapet çështja, domun edhe për seriozitet të paktën që të karakterizon ty, mua dhe këtë studio. Nuk do ishte mirë që ti thuaj shqiptarëve, ore, kush gënjen në këtë situatë? Gënjen kryeministri, që tha se është autentik audiopërgjimi dhe tjera me radh, apo ishte inskenuar nga opozita? Sa muaj duhen prokurorisë për të bërë një përgjigje të kësaj natyre? Problemi është shumë i qartë. Njeriu që mashtron qytetarët sepse është pjesë e trafikut dhe krimit, është kryeministri. Arsyeja. Shumë e thjeshtë dhe ta kuptojnë gjithë shqiptarët që ju ndjekin juve në shumicë. Përderisa kryeministri gënjen dhe thotë e kanë bërë ekspertizën, dhe ndërkohë prokuroria ka 3 muaj që po lufton ta mbarojë këtë ekspertizë, është e qartë që gënjeshtari është kryeministri. Nuk ka një gënjeshtar dytë. Pse gënjen ky i pari? Gënjen ky i pari se kti dhe më shumë nga gjithë dhe ky është më futur më thellë se gjithë tjerët. Për këtë arsye dhe këtu mbyllet përgjigja, opozita të gjithë bashku, LSI dhe Partia Demokratike kanë depozituar një padi, të cilën unë lutem medias shqiptare të tregohet kaq pse jo ofensive ndaj kësaj prokurorie dhe të kërkoj informacione pse është kjo heshtje varri për një padi të opozitës për një çështje kaq flagrante me thjeshtën votë. Ka gënjur publikisht, ka thënë unë e kam bërë. Dhe kam bërë dhe mbi këtë arsye ka thënë po i rijap besim ministrit Brendshëm që të vazhdojë të rrihet. Ndaj do unë këm gula për këtë arsye që të merr përgjigje ruse. Tani kthehemi tek pyetja, si shumë e rëndësishme pyetja juaj. Në këtë situatë të tillë të kësaj qeverie të bërë njësh me krimin, kjo nuk e lufton dot krimin. Jo, se ndryshe do ndodhte siç thoshte Marcelino, ambienti është i njëjtë thoshte, ai ra dëshmor për këtë arsye. Ambienti është i njëjtë thoshte, por nëse shteti lufton me bandat, do të ketë dëshmor. Ose ndodhte kundërta, shteti nuk lufton me bandat dhe jetojnë gjithë të lumtur. Në kohën që ju përmendi, krahas Paolo Borsellinos, ju dini që në kryet operacioneve kundër mafiozëve doli një burr i madh siç ishte General Della Chiesa, i cili dha jetën një nga ekselencat e forcave armatosura italiane, dhe jetën, pra, këta ishin personazhe spikatur, po ne nuk kemi gjendë të numërojmë se sa qindra njerëz janë kanë dhënë jetën në Itali duke u përballur me luftën, apo ti kthehemi, po i rikthehemi, kemi pas mundësi të rikthehemi po në studion tuaj në Kolumbinë e Largët, që është përblasur me një trafik të dimensioneve të frikshme, me dhe me një personazh të njohur botërisht siç ka qenë ju e dini shumë mirë Pablo Escobar. Atje u përplas për jeta vdekje, u vran kandidat për president, u vran ministra, u vran komandant pa fund policie e tjere tjere, se ishte një luftë pa kompromis me drogën. Tani, Zoti Vasili, është e gatshme qeveria që do të pasoj këtë mazhorancë aktuale, e cila si pas jush nuk ka vullnet ta luftoj krimin, Nuk është çështje vullneti, është njësh me krimin. Dakord, jam i detyruar të bëj që do të, jo dakord, pyetja konsistente në tjetër vend. Qeveria që do të pasoj këtë mazhorancë është e gatshme të luftoj krimin sepse mënyra si lufta me krimin i dashur Elen e qeverisë arshme do të jetë një luftë pa asnjë kompromis, pasi qeveria arshme e gjithë leadershipi politik i saj dhe formimi politik as nuk kanë buruar nga lidhjet e krimit, as kanë përfituar nga lidhjet e krimit dhe as kanë shfrytzuar trafiqet dhe kriminalitetin për të ardhur në pushtet apo për të qëndruar politik. Në rast se do ishte kundër, të gjitha këto rekorde do të ishin përpara se fjalëve të mia, do ndodheshin tek ju, tek kolegët e 10 apo 100 portaleve të tjera apo medieve të tjera. Po çfarë pengon në këtë betejë? Në fakt, në kjo betejë morale midis kësaj majorance, ti kryeministri i qeverisë dhe kësaj opozite është e fituar nga opozita 100%. Pasi moralisht këta janë bërë njësh me krimin, kurse kjo opozit nuk ka asnjë rekord të cilit të qëndrojnë kurrizin e saj lidhur me këtë çështje. Pra, elementi parë, betejë morale është aty, ana përse takon çështje orientimi politik, ky orientim politik është i papajtueshëm dhe e treta, vetëm një luftë e papajtueshme mund të shpëtojë Shqipërinë nga përveç rrënimit shoqëror, nga një rrënim ekonomik pa kthim. Pasi klima e kriminalizuar dhe pushtimi i parave të pistat drogës dhe të trimit ekonomisë shqiptare e ka bërë Shqipërinë të jetë në gjendje më të vështirë ekonomike. Ju e dini. Dhe ju thoni që opozita e sot me e përkthyer si mazhorancë nesërme ka vullnetin, ka resurset, ka mundësinë po ju t'jeni të bindur. Ta kthej situatën? T'jeni të bindur. Mazhorancat kur kanë qenë të ndara me krimin, rezultatet kanë pasur spektakolare.
po ju jap shembuj majorancës të majt. Pra, objektiviteti i analizës time nuk lidhet me opozitën apo me krahun politik. Ju dini që Shqipëria kërcënohej nga një numër i madh bandash në rreth 20 vjet më parë. Ju kujtoni vitet 98-99, pas 97-s. Dhe ju dini që me një aksion shumë të vendosur, të shpejtë dhe efikas, por kishte një distancë të prerë midis qeverisë së kohës dhe majorancës së kohës me bandat, këto banda u kthyen në hiç dhe një kapot atyre bandave ju dini që ndodhen sot në burgjet shqiptare. Pra prova, kur qeverisja, majoranca nuk ka lidhje me krimin dhe nuk është produkt i krimit, beteja është e fituar. Jo vetëm është e fituar, por mbani më të fjalë ku them, është e fituar në pak kohë. Po për në rast situata se, precipitoi fal, dhe 2005 audet qeveri me duart pastra që të luftoi sërish në rast ndarja e krimit jo, me politikën. Në 2005 nuk ka qenë specifike kështu. Por qeveria Ilir Yoldashi ishte ministër i brendshëm. Jo, jo, po flasim, kujtova si i referuat vitit 2005. Po, 2005. Në vitin 2005, një nga plagët slogani i qeverisë me duart pastra. Një nga plagët kryesore ishte korrupsioni shumë i lartë i qeverisë. Unë kam qenë opozit. Dhe ju e dini që opozita shumë e fortë që bëm ne, bëri që krahas punës së madhe që bëri Partia Demokratike, por sigurisht, ju e dini shumë mirë që pa rolin e LSI-s dhe pa atë që bëri LSI-n 2005, nuk do ishte mundur numerikisht fitoria e Partisë Demokratike, e cila bëri sigurisht një fushatë të shkëlqyer dhe bëri edhe e qasi problemi, pra korrupsioni po bëj gërrys. Ndërsa në 2005-ën ju e dini shumë mirë që nuk ka pasur banda në qarkullim. Dhe ju dini shumë mirë që zgjedhjet e 2005 u zhvilluan të tilla që e mundsuan rotacionin e pushtetit. Mund të themi ç'të duam edhe për atë majorancë që drejtorin atë kohë nga Fatosnanu. Po duhet jemi drejt. Lidhur me inkriminimin, përfshirë në trafiqe droge, apo krime, apo banda kriminale, nuk i kishte këto rekorde. Kishte rekorde shumë zeza në drejtim të shpartallimit të pushtetit, të lëshimit pushtetit, të një korrupsioni galopant, gjë që e gërreu dhe e bëri me të drejtë dite në opozit, por kishte një profil tjetër, kurse një inkriminim të tillë, pra një majorant, duke filluar nga kryeministri që bëhet njësh me bandat, historia e Shqipërisë nuk ka parë. Sepse ministri i brendshëm, zoti Xhafaj, thotë që janë evidentuar, i numëron dhe bandat, pra shteti i di kush janë kriminalët. Përse vazhdojnë të qëndrojnë të lirë? Unë nuk bëj pyetje se i bëni ju, po pyetja është retorike. Kanë deklaruar kryeministri përpara. Po. Këti. Ministri. Ka thënë janë 40 grupe kriminale të strukturuara. Nga cilët kemi luftuar një 6-7. Thanë në ato kohë. E deklaruan këtë publikisht. E përmendi këtë, tha një 20 ca familje mafioze e tjera, tha dhe ish ambasadori amerikan. Pra, i kemi targetit, si pas tyre, i njojmë, janë pikërisht 20, janë dhe me numër. Pra, janë as 39, as 21, as 24. Ku janë bandat? Ku është duken? Atëherë na thanë që janë 7 i luftuam. 38 tjerat ku janë? Apo edhe ato 7 tjerat u futën brenda dhe u bë pak me 38 tjerat që mos i luftonin edhe situata e krimit në vend të këtë percipiton dhe sa që sot në mënyrë paradoksale, u a them vërtet paradoksalisht, ne mund të flisim për impenjime të paralizuar lidhur me integrimin evropian, mund të flisim për njëcuritë keqe të ekonomisë, etj., që ishin temat kryesore, varfërinë që me të cilat opozita dhe majoranca ndeshin, po të ktheheshin dhe të përballeshim me kriminalizimin dhe me bandën të vend, duhet ta dini që unë nuk e me imagjinoja kur, po ju them si politikan, mendoja që vërtet majorancat mund të vuajnë, mund të hyjnë kriza të thella për shkak mungesës së rezultateve, gjëra që ndodhin me majorancat, mund të kenë zgjidhje që dukun të mira, por rezultojnë të gabuara, por që të ndodhte që Shqipëria të rikthehej në një situatë të cilin mendoj që përfundimisht përjetësisht e la pas, ky është një faj i madh, i pashtyshëm, i rënd dhe i do mbetë rekordet e historisë shqiptare të këtij kryeministri radhë parë, pasi frymëzyesi kryesor në vetë parë është ky kryeminist. Pasi edhe mënyrën se si drejton një ministri kyç si është ministri e brendshme, duke vendosur gjithmonë persone, njerëz me cene, thash, me halle, me inkriminime, me krime, do thotë që vullneti i tij është mos ketë njerëz pastër, sepse nëse një njeri do ishte vërtet i pastër, qoftë edhe i socialist, është një problem për kryeministrin. A thua se s'ka e majta njerëz me integritet moral dhe profesional, jo? E majta nuk ekziston më për këtë kryeministër. Ka rilindje. Të majtët nuk janë pushtet. Është rinë në pushtet. Unë jam një majt shumë i vjetër nga gjithë këta që ashtu. Nga të tërë këta qeverisë sot. Merri të tërë ata ministër, çka ka qeveri të tërë? Jam shumë i vjetër se këta. Jam majt, kam qenë majt në ato kohë ku ishte betejë e rëndë dhe shumë e vështirë për plasën mediatë. Në ato kohë kur këta kishin mbushur voturat dhe kishin ikur nga Shqipëria. Ta u bën majt kur erdhën për ndar baklavanë e pushtetit. Për të kanë qenë këta.
Edhe ky që është kryeminist. Oktaj, kur i thidi, kur i thidi ky që është kryeminist. Ky erdhi për të futur dorën, futi dorën atje në baklavanë pushtetit, atje u bë ministër, e sunda më nga baklavaja. Ky është ministri, kryeminist i baklavas ky. Ky nuk është kryeminist për të gjithë hallet, po e the gjithë hallet, ky ikën. Ky thotë vetëm ku ka baklava të fus dorën. Mbahen mund, ky është kryeminist i baklavas. Ai është lejuar diçka e tillë zoti Vasili. Tani, kjo është një analizë... Nga qytetarët që e kanë votuar... Analizë shumë e gjërë, është e vërtet. Se cili ka përgjegjësitë e veta për këtë punë. Të gjithë ne kemi përgjegjësitë tona, pa tjetër që po. Unë jam koshien që ne kemi përgjegjësitë tona. Por, me gjitha të, për qeni sinqert me ju, ju e dini që dhe duke qenë në një të njëtën maxhorans, nuk kam munguar të jem forcisht kritik... Ju personalisht, po. Dhe pasi ka qenë në bindet e mia, që ky po e shkatronte vendin në mënyrë pa par. Po, ju them vetëm i fakt. E kam thënë shumë herë, media jo ju, po një media tjetër, media tjera shumë të kujdesme, përpiqen që ta cenzurojnë. Ju keni publikuar të parë, bile, një dokument timin, ku unë si ministër i të rriqa vëmëndjen, kryeministri, si ministri i drejtësisë në atë kohë, një periudhë të shkurtër, mbi rrezikun e humbjes së 2 miliard eurove. Po. Një fakt shumë i rëndë. Kam parasysh atë. Është në plan ekonomik, plan politik, po edhe në plan mediatik. Kam parë që një kontrast të jashtëzakonshëm aty kam kuptuar se sa e kapur është një pjesë e medias shqiptare dhe më ka ardhur keq për këtë punë. Pasi 2 miliard euro apo 3 miliard janë një shkëmb i madh që u bën kokë të gjithë shqiptarëve, që nuk i ndan më të majt apo të djathtë. Është një fatkeq, një fatkeqësi ekonomike e madhe. Gjysma e buxhetit. Dhe ndërkohë që ju dhe disa portale të tjera me integritet e dhan, e pasqyrojnë dhe kanë pasqyruar vazhdimisht një fakt kaq të madh dhe të rëndë, të tjerë u përpoqën ta minimizojnë, ta cenzurojnë apo mos ta japin fare. Po them shqip, i kam të rrequr vëmendjen që vetë avokati i shtetit tia më kishte referuar që rrezikojmë të humbasim 2 miliardë ca euro. Dhe unë kërkoja që ti të kishte mbledhje urgjente, të jepeshin udhëzime dhe urdhra urgjente që të merri situata në dorë për të shpëtuar, pasi rreth 80 ca milion euro ishin paguar nga qeveria si përfaqëse në lidhje me prishjen e kontratave. Dhe ky kryeministër nuk organizoi asnjë, nuk harxhoi një minutë. Sa duket kishte plan tjetër në kokë për të zgjidhur këtë situatë. Po sigurisht, një plan për të futur në një xhep. Edhe sigurisht nuk organizoi asnjë mbledhje, asnjë takim, nuk harxhoi një minutë kohë për të diskutuar për këtë çështje. Diskutonte për çfarë emri vini ju, pa përgjigje apo çfarë? Unë do të them që ky njeri mendon gjithmonë një skenar se si do përfitojë dhe nga kjo fatkeqësi diçka për vetë tij. Pasi më thonë më ndjeni po, në rast se unë këtë fakt do ta ndaj jo me ju. Po them me kameraman tuaj që janë më larg politike se sa ju. E do të thosha Shqipëria rrezikon 2 miliardë. Po të ulemi ta pleqërojmë, do thoshte fjalën e parë, njeriu i zakonshëm, njeriu i thjeshtë. Ky as atë që themi në zhargon pleqërimin, por si qëndron çështja, të thriste një mbledhje, Këshilli i Ministrave, por çili keni gjendën e kontratave? Raportoni, ç'mu të bëjmë? Bile unë i kam kërkuar që të ndalë prishje projekt kontratave, të merr analizë çdo gjë që ndodhe. Ç'a ishte në proces? Pa ishte një hall i madh, me fjalë 2 miliardë euro. Dhe ky njeri, ky që sot kam bërë ekspertizën e vllajt Fatmir Xhafës për Danatës, pra bën natën ditë për atë punë, për 2 miliardë euro nuk e vuri në zjarr. Ky është kryeministri i qytetit Shqipëri. Flitet se me retorik opozita, kur them opozita e bashkuar, pra Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, eksponent të rëndësishëm të këtyre forcave politike janë në rregull, por ajo çfarë mungon është aksioni konkret. Ju bini dakord me këtë zot Vasile? Jo, do them drejtë, nuk bie dakord për një arsye alen. Unë kuptoj se si pyetës tuaj ju riprodhuat një opinion që është përpjekur, pa. Është përpjekur të fabrikohet me shumë kujdes nga një majorancë e cila nuk prodhon dot aksione, po kush më mirë se ju mund të theni përgjigjen, ëh? Po sigurisht. Dhe duke mos prodhuar dot asnjë, duke prodhuar 20 kilometra rrugë në 5 vjet, ju kuptoni se çfarë. Ato në 3D. Po gjithsesi. Në 3D sepse po në tek syri.net un kam parë realitetet e vërteta të rrugëve me 3D që ishin asnjë D sepse ishin përfaqe zese, nuk i merrin dot as kamerat gropat e tyre. Po, kjo nuk ka turp. Sikurse nuk ka turp që vetë u thotë që u i kërcënon që po bët pis librin, i thotë atyre që u ndanë librat kalemave, do t'i paguaj babajut. Don, i jepet fëmijës kërcënimi. Ose më mirë akoma, po them ka gjë mbase do mbetet në rekordet tuaj, u thotë fëmijëve, ju do të mbaroni shkollë 4 vitet e para. Po ju s'keni drejtë që librin më të dashur, tëndin, timin, jo të këtij kryeministri, ky s'ka asgjë të dashur, a betarën ju nuk do ta keni. Apo jo. Sepse abetarën do t'ja dorëzojnë... Po ta mendosh, po. Që do vi... Pra, simboli, pika e lidhjes tona me dijen, mënyra ku ne shkruajmë gjuhën tonë, që ne duam shumë, kjo urren. Pra, fëmijët nuk do kënë drejtje në një abetare.
Dhe jo vetëm nga që do kenë, po duhet kenë kujdes, që dhe po të bëjnë ato gërmat, sepse dore pa mësuar ati abetare, mund të bëjnë edhe gabime ati abetare, do hanë pëllëmë së ratët nga prindë, dhe thotë se mund të jemi detyruar të paguaj abetaren tënde. Kjo është një turp i madh. Ky i papërgjeshëm, ky i pacip, në vend të flasi për kë, ju e keni parë, ju, po ju keni përcjellë një lajm shumë të rëndë. Vetëm në një rreth çifieri mbyllen, ju e pacë mbyllen. 18 shkolla. Po pasojnë 90 Elbasani, po pasojnë disa qytete. Në tërë Shqipërinë, dhe pas një analize shumë të bërë me kujdes nga kolegu Roka, një njeri që e një arsimin. Sigurisht. Po të kishim një kryeministër që kishte dy para mend, po ky s'ka, e ka fara kumullin kokë. Të mos dëgjonte Zezaj, e ka të dëgjosh Zezaj Roka, ne ka gratis. Një eksperiencë të shkëlqyer. Autor të abetarës që fëmijët mësojnë, po që nuk do ta kenë. Jan fëmijët nuk do të kenë abetare. Pra, dhe analiza e profesor Rogaj thotë që mund rreziku të mbyllen vit për vit është mbi 60 klasa në vit. Po pse ka ardhur? Pse ka ardhur? Se Shqipëria po shpopullohet, sigurisht. Pra ky qeverisë e këtij njeriu ka bërë që Shqipëria të shpopullohet. Tani u pyes unë ju në mënyrë prapë retorike. Kishte këtë problem të shpopullimit Shqipëria deri 60 vit përpara? Nuk e ka pasur. Nuk ka pasur Shqipëria, jo, po lërgime ka pasur. Po, absolutisht. Po, jo, jo një problem kritik. Jo, jo 350.000 qytetarë që aplikojnë për lotarinë amerikane. 368.000. Është absurde, po. U bllokua serveri i ambasadës amerikane, se publikuan po vetë, nuk është se po fabrikojmë fakte. Po, po. Dhe shikoni fshatat tërë që shkretohen, qytetet cilës voglohen, tjeni të bindu që një qensus të vërtet Shqipëria shumë e vogë nga që mendojnë. Dhe që ndodhi, sepse njështë nuk kanë një vetëm ka që shikojnë hajdutrin, shikojnë këta që rëmejnë para, shikojnë koncesionin, shikojnë banditët, kriminalitet rrugëve, thonë, më falë, një kolegu juaj, që ndodhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, rështon të 51 arsye. Klamur Vezaj. Klamur Vezaj, që është një pene një orë, edhe një gazetarie, e një pjesë gazetarie që meret kërësisht edhe me kronik në zez, pra një themelin, dhe thotë 51 arsye për të mos qëndruar. Do të pyesja për këtë 25 gazetarë, aq më rënd akoma që zëri i Amerikës. Gati, po. Të zëri i Amerikës. Tani ka kërkuar azil apo do kërkojnë azil dhe do largohen nga Shqipëria? Të bëj pyetje. Tani ju jeni një gazetarë të vjetër të medias tash. Keni parë ju se s'kam detyrim të bëj. Me këto shifra asnjëherë. Jo, jo. 45 kolegë tuaj do ndikin? Un bile se bëra shkrim sot pas mjekëve dhe infermierëve, është janë profesionistët që është më në mas po largohen nga vendi. Është tragjike mjekët dhe infermierët. Po besoni është dy herë më tragjike kur ikin njerëz të medias. Dhe duhet dini që përgjithsisht ka dy kategori, njerëz medias që integriteti dhe pamundësia për të qenë për ta ruajtur integritetin detyron të ikin, dhe të tjerë që luftojnë vit në vit pas si ju dhe të tjerë, me një sakrificë të jashtëzakonshme dhe në planin familjar dhe personal. Pra, integriteti është vënë në një provë kaq të fortë që në një herë i detyron disa kolegë tuaj të ndjerë të asfiksuar, thonë, largohemi nga ky vend se ky na mbyti. Tani, ju e dini shumë mirë, ju e dini shumë mirë që e shkuara ka qenë ndryshe. Pushtetet, edhe kur detonte Sali Berisha, edhe Ilir Meta dhe Fatosnano, kanë qenë kritikë media. Media ka qenë një dimension oponence shumë e fortë e qeverisjeve. Ka qenë bile ka pasur një bashkëqeverisje shumë vështirë gjithmonë mes qeverive dhe mediave. Për herë të parë media ndihet e mbytur, e asfiksuar, o duhet jetë servile edhe një alto parlant i shumtuar i pushtetit që t'i japi gjithë ditën e perëndis, t'i japi ato libra që u jepa i thotë se mos e prek librin ti, thotë se mos e bën pisë, baba ka për ta paguaj, thotë. Ky krahasimi që bëni ndërmjet qeverive të shkuara dhe kësaj qeverie e bëni për faktin që situata është e tillë vetëm sepse në kryet punëve të vendit është Edi Rama dhe mund të kapërcehet kjo situatë vetëm duke u larguar Edi Rama. Pra ai është e keqja e madhe? Sko t'u themi gjë. Sepse po bëjmë konstatime apo jo, koka, po puna është civile nga kjo situatë. Ju jeni duhet besojnë ndanit njëtin opinion me mua që koka drejtuese don ai është motori i prodhimit të bot kuptimit dhe ideve qeveritare është kryeministri i vendit. Ju dini, ne themi sot zonja Thatcher në Angli, apo jo, zoti Gonzales në Spanjë, Berlusconi në Itali, që duham të themi këtë gjë. Gjithmonë, kryeministri është ai që jep tonin, jep dvijën politike, jep moralin qeverisjes, jep dhe impulset që orientojnë drejt moralit pastër politik, apo i moralit pisët politik. Nuk po themu që do bëj ky mjekun, kryeministri, por në qofë se do t'i thotë që ne duham mjekësi për gjithë shqiptarët, dhe jo koncesione, këtë jep kryeministri.
Dhe, si t'il, koka e Meduzës, shumë këmshët, sa qeveria është pikë e Tirana. E ka kërkuar vetë, e ka marrë vetë këtë rol. Ju e dini që Edi Rama fletë të trabulloj dhe blollë që fletë për arsimin, fletë për shëndetësin, ku është një, ku fletë idiocira kolosale, do në është ka mekur dy njanë, fletë për politikën e jashtme. Improvizion idiocirat më të mëdha në botë, sa që, prandaj kam betur edhe i termi lider global, ju e gjuar fletë për naftën, fletë për gjitha gjërat. Është një lavazan i palodhur që s'di çfarë. E keni parë është dhe një kineast, të shi turpi dhe fundi botës, për mua, është në momentin që kemi një kryeministri që ka prodhuar median e tia, dashur Alen, kjo është fundi. Tani, në gjithë fantazit tuaja si gazetar, jo, nuk badon më mendja që një ka pas në njërin fantazin e tia që do kryohet aty aty, do këtë dhe një kryedaktor që ka këtë fugën, do këtë dhe stavin e vetë, do këtë dhe vetë. Kjo, unë besoj që në rast se një nga kolegët tuaj do më thotë po, unë e kam imagjinuar një gjë të tillë, mund ta quaj, do t'i jap dorë dhe themi një gjeni. Madje edhe vetëm fushat kryeministri premtonte që do shkulte nga ekrani ish kryeministrin Berisha dhe nuk do të mbinte më politikan tjetër në ekran. Jo vetëm i mbiu, po bëri edhe median e tij. Tani, domthonë, po thonë e gjithë kjo, besoj që jemi në një situatë pra që është pikërisht ai është motori që gjeneron negativitet. Do të jenë zgjedhjet lokale një test i fortë zoti Vasili, sepse siç dim, qytetet kryesore në vend drejtohen nga kryebashkiak të majtë sot. Do të jetë shumë e fortë. Përpara qytetet kryesore janë vërtet dhe qytetet kryesore janë dhe kthyer në vatat e krimit. Vatër krimi është kryer Durrësi, vatër krimi është kryer Elbasani. Nuk po bëj komente se si është kryer Vlora, se e dini më mirë se unë se ngjarje zhvillohen në Vlorë. Nuk po bëj komente se si Fieri. Nga po Fieri etj etj. Pra, janë drejtime që kanë prodhuar një gjallërim të frikshëm si asnjëherë më parë të krimeve të kriminalëve. Pra, nuk i drejton rilindja, po është rilindja që telekomandohet nga kriminalët. Kështu që përpara çdo detyre tjetër dhe përpara se sa të flasim për zgjedhjet e qytetit lokal, ne duhet të shlirojmë vendin dhe duhet të shtirojmë si ankthin mendoj se nëpërmjet zgjedhjeve me qendres përpara se të vijmë të zgjedhjet kemi shumë punë dhe shumë rrugë për të bërë sepse qendresa popullore do jap të kuptojë që nuk do janë kriminalit do bëjnë zgjedhjet e pushtetit lokal siç bëjnë zgjedhjet e 2017. Pse jeni dakord me mua? Jo dakord, po ne nuk do çfarë nuk kuptoni me qendres. Ne nuk do ndërtojmë një deja vu që t'u themi shqiptarëve që këta vodhën dhe i grihun trafikantët e kriminalit, atje u fut qarkullonin kriminalit në makinat e policisë, ose kam dëgjuar, kam pasur, janë përballur me tonë në fushat. Edhe do ta riprodhojmë përsëri. Kështu që kemi ca çfarë nuk kuptoni me qendres. Sa hesape për të larë e për të qiruar përpara me krimin përpara se të shkojmë te zgjedhjet e pushtetit lokal. Po pak e vështirë për opozitën që merr personalisht ska asnjë vështirësi. Jo. Më kemi hesape për të qiruar me krimin tonë. Kemi korrekt në këtë çështje. I gjithë populli, nuk dua të më krijoni keq kuptimin, lutem. Po. I gjithë populli në front, së bashku me opozitën mbas. Po, a e keni popullin me vete? Po, popullin ju e keni parë në mjaft demonstrime të mëdha dhe masive, të cilët ne kemi menduar që t'i përmbajmë deri në momentin caktuar, e keni parë demonstrimet masive dhe në janarin e vitit edhe në maj, em thënë tash, pra ka një shumicë popullore të jashtëzakonshme për këtë punë. Ne kemi bërë dy manifestime të mëdha përveç 100 reaksioneve tjera politike, por ti të rrequr fort vëmendjen e qeverisë që shiko ke po fut vendin në një rrugë nga më të rrezikshme dhe më kritike që ka hyrë ndonjëherë ky vend. Sigurisht këto protesta që ishin të tilla, shumë të qeta, me shumë mesazh brenda, sigurisht do jenë protesta shumë të rrepta, pasi nuk mund t'i lëmë pafund në këta, që të shatrojnë dhe përfundimisht të vinë kriminalët tu në studio tuaj, të rrëmbejnë gjithë pajisjet tuaja që ti marrin ti shesin dhe ju të mos mbrojnë dot. Si nuk mbrojnë dot, se policia që do të mbrojë nuk e mbron dot. Apo do vinë mbas një 2 orës, do bëjë ato fotografitë e radhës e do thotë ne po punojmë për gjetjen e autorëve. Është kjo fraza apo jo? Pra këtë mund të presi çdo qytetar, sepse kjo ishte në mënyrë simbolike sigurisht, po këtë mund të presi çdo qytetar në të ardhme nëse nuk ndalohet kjo qeveri. Pasigurisht pra, po. Pa siguri, plaçkitje të pronës, plaçkitje të shtëpisë, plaçkitje të biznesit, plaçkitje të punës, gjithçka. Bizneset në Shkodër paguajn gjoba të përjashtme. Nga gjaku nga djersa tyre u japin kriminalëve, jo tatimeve të shtetit, kriminalëve. Kjo është shumë e tmerrshme. Si Palermo 70-s. Saktësisht si Palermo 70-s, po Palermo 70-s, ata ajo qeveria atje, ju e dini që u rrëmbye kryeministri dhe u vra. Aldo Moro, e dini këtë gjë.
Dhe dini që atje ushtria, se kur tha Ajudi Manjani që të fusim ushtrin, i dojgi këtia, se po të fute ushtria, kishin halë se do prishe trafiku, do prishe interesat, milionat që lëvizin atje, se pse u dojgi ka shumë ushtria që për mëndimin Ajudi Manjani. E, po këthejmë prapë. Dhe të ishte krisi e madhe. Po, kishte shumë drejt Ajudi Manjani, kishte shumë drejt Ajudi Manjani. Pse kishte shumë drejt, se ata në Palermo që për mëndimin ti, situatën e mori për muaj, gati për vite, e mbajti ushtria në kras, shërbimit sekret, policisë e gjitha, po mbajti ushtria atje. Pse? E keq e madhe, gjithçka që ka në dispozicion vendi, e vën në frontin e luftës kundër atyre. Kurse këtu, u trëm qeveria se mos vende ushtria, që luftonte me drogën, sepse ishte halli të mos luftohej droga. Keni parë, se ju po të ishit qënë kryeministri, të thoshe, po më të mobilizohemi me çat kemi këtu, edhe të shtypim këta kriminalë, këta maskarin, të vëmë situatën, të jetë populli i qetë. Jo, tha mos na, si ne përmend ushtrinë ti? Po ne na krijon problem madh, po vjen ushtria, si po të ketë rezultat kjo punë? Po ta trëmbën kriminalët, na ikin ne. Po ta trëmbën trafikantët, na ikin. Ku? Ku do marrim ne ato milionat që vemi paguajmë nga 100 euro, 200 euro për vot? Si ta bëjmë ne? Ku do gjejmë parat? Se ne si marrim do të i bindim qytetarët, se çfarë bindesh qytetarët? Me 15 kilometra rrugë do të bindesh. Apo do të i nxjerr video në Facebook, kështu do jetë, i nxjerr, kështu do jetë në vitin 4000. Apo i thua atyre ruaj librin, thua Kalemanit se po të shkau në i letra aty dhe ti ka le madhë të mbaroj, po abetare s'ke për të pasur, ti thot, se u do të amara abetare, ti thot, se u me që jam shkollet pakën për vete, thot, nuk më duhet shkollet tjerëve. Se këshu i bje kësaj pune? Unë të falenderoj, gjithmonë kënejsi duke më studio. Ishte kënejsi që këthejmë dhe të rikëthejmë të syri piknet. Falemderit, isham me Zodin Petrit Vasili, kryetari grupit parlamentar, Lëvizje Socialiste për Integrim, kjo ishte intervista e sot.